Tre persona janë goditur nga rrufeja. Një grua ka humbur jetën, ndërsa dy të tjerë kanë mbetur të plagosur rënd. Të plagosurit janë Cin Luka, 54 vjeç, dhe Ndok Via, 60 vjeç. Gruaja e Cin Lukaj, Veronika, 53 vjeçe, ka mbetur e vdekur në vend. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Sukaj të Dajçit në Shkodër, ndërsa të plagosurit dhe viktima kanë qenë duke mbledhur barin e that për bagëtit. Dy burrat ndodhen në spitalin e Shkodrës, kurse viktima u dërgua në morg. Bashkëshorti i kësaj të fundit është në gjendje kritike për jetën, ndërsa i plagosurit tjetër sipas mjekëve nuk paraqet rrezik. Moti me vranësira ka qenë arsyeja që i nxori në ard për të mbledhur barin e kositur për bagëtit. Kur rrufeja goditi traktorin, viktima dhe dy të plagosurit ndodheshin shumë pranë mjetit. Me gjithë ndihmën që i dhanë banorët, 53 vjeçaria Veronika Luka nuk mundi të mbijetojë.